Operacion antidrog në rrethin e Tropojës. Në të gdirë të ditët sësot me zyra rejonale luftës kundër drogës, në bashkëpunim me forcat e ndërhyrës së shpet, në fshatin shushitës të rrethit të Tropojës a zhësuan 200 rëngbim narkotike e kanabis sativa të mbjela në parcelën e një shtetësi. Si pas të dhënëve nga Ministria e Rendit Publik, në disa zona veriore të vendit si në rrethin e shkodrës Tropojës e Lejës, është evidentuar kultivimi i bimëve narkotike. Por në këtë fshatë, sot policia kapi dhe e 3 mitralios të lehtë, 7 automatikë, 14 pushk, 20 granata mbrojtëse, 10 granata mësimëse, si dhe një sasi të konsideruash me fishekësh. Nga banorët e fshatit kisha i të rrethit të hasit, djehu gjetë ku foma e një vajze bëndë të ditur burime nga policia kufitare këti rrethi. Si pas një dëshmitari okular, kufoma është e një vajze rreth moshës 20 vjeq e veshur me uniform të ushtërisë shlirimtare të Kosovës. Në vendjarje kanë shkuar me një herë ekspertet e komisariatit të policisë rrethit. Me gjitha të, dherim më tani nuk është bërë akoma identifikimi saj, sepse e kufoma është plotësisht e dekompozuar. Ky është rasti i parë i gjetjes së një kufomi në afërsitë të kufirit, që pas përfundimit të konfliktit në Kosovë.